në dokumentacion vjetre qartë është dërguar nga zoti Dumanin në kuadrë të brolit që a i ka si drejtu e si kuesori prokuroris pak e të tjerë me ratë. Si keni ndjekur ju zhvillimet që nga momenti kur u morë vendimi i parë për Berishën e dheri në vijim me komentet e, e Berishës drejtë drejtsis dhe me komentet e kujdo drejtë spakut? Po, do me thënë, ardhja zotit Dumani në kryet të spakut, jo do me ka e ka rritë performancën e spakut për jështë vërtetës, Ky është mendimi jo i imi, po edhe jo për një publik, besoj edhe mm -hmm. ju gazetarve, sepse ka disa qërshit të cilët, dhe me thonë, rinin, vegetonin, nuk hesin e time, disa ishin drejt marisi një zidhive, drejt pushimit, po janë rigjalëru, duku u hetu e duku u qu për para, këshu që kjo punë, dhe me thonë, tregon qartësisht që leadershipi në institucion të ndjekës penale, si që është dhe spagu, ka shumë rëndësi për të frimzuar ekipin, edhe kjo është gjë pozitivë. Êshtë më njanë, po themi kjo që ju, ju citoni, e curia me Zotin Dumani, më bështetja, fakti se si po procedohet në disa dosën, në disa tjera nga dalësi vion të ketë, me gjitha të, unë duat pjesë më shumë për Kreministrin e Dirama, i cili delë në Kongres dhe thotë nuk jemi uh, Republik Prokurorës, jemi Republika Shqipëris, që rë mesajë është kë, uh, komentet e Berishës, që nuk denjon të quaja spak, po i quan skapi partis, duke thënë që drejtohet nga qeveria, e të tjerë me ratë. Pra, të gjithë komentet e politikës dhe mënyra se si janë komentuar dhe goditur prokurorët në këtë rast. Sulmuar. Ta, tani, mënyra se si artikulohet Zoti Berisha në raport me spakun dhe me organet e tjera të drejtsis, ose pak më, më përpara, para një vitë e gjus me, me diplomacinë amerikane, duke fituar që me ambasadën në Tiranë, tjera e tjera, tjera, është një gjuhë e pa Tani të gjithë njerëzit po bindën edhe të që e në afer doktor Berishës, në afer fare, edhe fizikisht, po edhe politikisht, pra ajsa profesor në doktorin politik, do me thonë e krahasojnë gjuhën e Zotit Berisha. <gjohen> ne e përmëndë më herë dhe thamë që nuk ishte të kërkojnë djesë, zëtë e që nuk ishte Berisha sot ka, sa po ka njësur konferencen e ti dhe është vendosur për para gazetarve. Ja, ta meroj dhe një fjali dhe po, besoju po, do të qoni këtë doktorit. Do po. me thonë, po. thonë gjuhë e doktorit në raport me shtetët përshkurat Amerikës, në raport me spagun, është gjuhë që nuk e ka përdora se në verhojgja sistemi monist. <gjohen> Por, kjo nuk do të thotë që me të njëjtën perceptim në të shikojmë dhe artikulimet e kryeministit Rama. Sigurisht, Zoti Rama dhe Partia Socialiste kanë një merit absolute. është forca politike në Shqipëri që ka qenë persistente për ngritin e organeve të reja të drejtësisë bazurë me një reformë të thellë. Kjo është e provuar. Tani, komendet që bënë gjatë fillimit të frutave, se ka fillu të jabi fruta tani spaku, a të shërben, a shërben, e kupton politikisht edhe mund godasin, e kupton kjo pastaj ndryshon, Unë jam për ate që si Berisha, si politikan tjerë, si Zodi Rama, kur të flasin për spakun, duhet të flasim vetëm me gjuhën e optimizmit, mm -hmm. me gjuhën e mbështetjes, me gjuhën e largimit të durve, të këmbëve, të gojës, të mëndjes nga spaku. Spaku është institucioni pavarë, i, i drejtsis, kontrolohet nga gjukatat, në të tre shkallët, është pushtet që vetë rëgullohat dhe përmjet ankimimeme, duke shkuar dhe një gjukat lartë, dhe një gjukat kushtetusë dhe një gjukat Strasburgut, pushtet, pushtetet e tjera, parlamenti ekzekutivi, kanë punë të tyre, nuk kanë punë me këte pushtet. Ato lë flasin kotë, se ato skan që atë rëgullohin ke vërmiteria spagut. Për shëmë, Zoti Berisha ka borë gjithat luft madhe, dy masat e sigurimi që janë vendosë me, janë, e vendosë dajmeja, janë masa sigurimi që i bindesh me kushtetutën, po si do t'i zhite, pa, pa i qunë në gjukat kushtetutën, kush do e zhidi, kush do e zhidi pretendimet e ti. Vetë në gjukata du t'i zi, në ditën masat e sigurimit, janë në përshtati me kushtu të të të, apo s'jam. Qëfar ndodhë me Berishën pas arestimit? E marim të mirë që janë atë në shtëpisi që ju tha që do votohet nga parlamenti. Berishën të vazhdoj si e në ti sui generis. Do të mundohet që të, të maj komunikimin publik me opinionin publik shqiptar në përmjet të rejtetve sociale, nëse do vendosët në arrest shpije, do përthonë do fillet të jabi konferenca shtybi nga shpije, gjithës si kjo do të shikot nëse Do lejohet apo nuk do lejohet nga gjykata?